Dua t'i marr këto 3 minuta për të folur pak për situatën në Shqipëri, për të folur për atë që ndodhi, atë ngjarje që ndodhi ditë më parë me të riu 25 vjeçar. Këto ditë kam shpenzuar kohë në protesta dhe kam folur me të rinjtë shqiptar. Kam folur me ta sepse doja të dija në thellësi se çfarë i shtynte ata të dilin në shesh, në ato masa. Pa shumë të rinjtë, të cilët ndiheshin sikur ai plumb që i ra Zotit Rasha mund t'i binte çdo të riut në atë shesh. Pasiguria e tyre, pa mbrojtja që i bëhet të rinjve sot, është një pik të vështirë ta pranosh që sot politika shqiptare, sot shteti shqiptar nuk është në mbrojtje të këtyre të rinjve. Po ajo që është më e keqja nga e gjithë kjo situatë është fakti që mënyrën se si politika reagon pasi këto ngjarje ndodhin. Ata të rinjtë që dolën në sheshe, ishin të revoltuar dhe ndihen të revoltuar çdo ditë që dalin. Por politika bëri atë që bën gjithmonë dhe ka bërë në këto 30 vite. I quan të rinjt halabak, i quan të rinjt rrugëçer, i quan të rinjt kokpalar, i quan të rinjt si njerëzit që po e dëmtojmë të vonë. Ndërkohë janë këta të cilët kanë abuzuar me pushtetin e tyre, janë këta të cilët i kërkojnë votat e këtyre të rinjve që dalin në përvotime për të votuar pikërisht këta njerëz që vinë në këtë parlament për të vjedhur dhe për të çuar këto lek në koncesione. Si mos të revoltohet njëri sot? Si mos të revoltohet njëri sot kur ëndërron të bëhet një trafikant droge në mënyrë që të dali nga varfëria? Si mos të revoltohet një i ri sot kur nuk ka absolutisht mundësi për të punësuar, për të marrë një rrogë të thjeshtë dhe për të ecur përpara si çdo i ri evropian në vendet e tyre? Si mos të revoltohet një i ri sot kur prindërit e tyre nuk i blejnë dot libra, nuk i shkollojnë dot, nuk i çojnë dot në shkolla të mira për të përmbushur të gjitha tarifat që i duhen për të shkolluar, qoftë në gjatë shkollimi që bëjnë para universitar dhe pas universitar. Si mos të revoltohet një i ri sot, kur nuk ka absolutisht as një perspektiv për para, nuk ka as një shans të eci në mënyrë të drejt për para, kur këtu mbizotëron nepotizmi, kur këtu mbizotëron njoja, kur këtu mbizotëron paraja. Si mos të revoltohet një sot, një ri sot, kur shikon njerëz dhe si ju në këtë parlament, në këtë vit pas viti, 30 vite me radhë, që ju vetëm pasuroni, jetoni në vendet më luksoze të Tiranës, jetoni në për kodrina, jetoni hani darkat më të shtrenta, shkoni me pushime kur të doni, bëni hare sa herë të doni, nuk e respektoni ligjin, nuk keni marë asgjë për sipër për ta zbatuar ligjin, e shkeli sa herë ju duhet dhe ju konvenion. Ndërkohë që të rinjtë shqiptarë nuk e kanë këtë shans. Ata po i thyen kockat, dhe jo thjesht nga polici, po nga arroganca që rrinë pas policit. Arroganca e pushtetit tuaj që nuk pranoni dot pse dalin të rinjtë sot në sheshe. Nuk e pranoni do t'ju revoltën e tyre, sepse po ta pranoni revoltën e tyre, do pranoni dështimin tuaj. Por ata do vazhdojnë të dalin, edhe pse ju doni t'i njetoni frikën, edhe pse ju i fusin të përburgje, të rinjtë prap do dalin, sepse ka ardhur momenti ku nuk mban më. Politikanët janë shëndruar nga njerëzit më të urryer në këtë vënd. Dhe ky është modeli që keni krijuar ju në këto 30 vite. Ashtu janë sjellur dhe ata para jush. Ju e keni bërë ndeshmërinë një antivlerë. Ju sot i keni hequr dinjitetin të rinjve shqiptar. Duke mos i lejuar ata për të ecur përpara dhe duke i kthyer ata thjesht në emigrant dhe duke i lejuar ata vetëm të ëndërrojnë për të bërë trafikant droge në mënyrë që të ecin përpara. A ka gjë më të keqe se kjo? Ky është realiteti që ju po shëndroni në Shqipëri.
E ju vazhdoni praj dhe i quani alabakat atë rinj, i quani rrugeqërat atë rinj, dërko nuk shikoni vetën tuaj. Po unë jam shumë e sigurt që drejtësia për ta do vi, që ky vënd të ndërtohet një mënyrë ku... Faleminderit, drejtori. Shikona 3 minuta, të zhden 5 minuta, prandaja mos më thuaj edhe 1 minutë se edhe vetë pohove që kishe vetë 1 minutë, 3 minuta, fole 5 minuta. Fjala për Zef Shtjefkin, përgatitet Fationa Dimitri.